Përshëndetje, qëllim seancën për supikën e rivlerësimit për zotin Angron Zhukri me detyrë gjyqtar në gjykatën e shkallës parë të juridiksionit përgjithshëm Tiranë. Konfirmojmë prezencën, subjekti i rivlerësimit nuk është prezent, megjithëse ka marrë dhjeni, prezentës është profesuesi i tij ligjor. Antarët e trupës prezent, si dhe vëzhguesi ndërkombëtar prezent. Trupi i gjykuar, pasi shqyrtoi të gjithë dokumentacionin e dërguar nga institucionet e vlerësimit, kreu hetimin administrativ kryesisht për kriterin e pasurisë, dëgjoi subjektin e rivlerësimit në seancë dëgjimore, si dhe administroi dhe vlerësoi të gjithë dokumentacionin provues dhe shpjegimet e subjektit në vijim të rezultateve të hetimit. Në respektim të drejtave të tij për një proces rregulligjor, vlerësoi edhe kërkesën e bërë prezent për ti në seancë dëgjimore datë 17/4/2024 për riçelin e hetimit administrativ edhe për kriterin e figurës dhe atë profesional. Vlerësoi se subjekti i vlerësimit nuk ka arritur të provojë të kundërta në rezultateve të hetimit lidhur me kriterin e pasurisë dhe përpasoi vendosje mos pranimin e kërkesës së subjektit për riçelin e hetimit administrativ edhe për kriterin e figurës dhe atë profesional. Në vijim bazuar në pikën 6.95 ligjit 84/2016 për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë e konsideron përfunduar seancën dëgjimore dhe procesin e rivlerësimit për subjektin e rivlerësimit zotin Agron Zhukri dhe në përfundim të këtij procesi trupi gjykuesi i përbër nga Unol Sikomici kryesues, Gjensila Pine antare dhe Fides Shuli relatore vendosin. Shkarkimin nga detyrat të subjektit të rivlerësimit zotit Agron Zhukri. Vendimi i arsyetuar me shkrim i njoftohet subjektit të rivlerësimit komisionerit publik dhe vëzhguesin ndërkombëtar dhe publikohet në faqen zyrtare të internetit të komisionit në përputhje me pikën 7 nenit 55 ligjit 84/2016. Vendimi i arsyetuar mund të ankimohet pranë kolegjit të apelimit nga subjekti i rivlerësimit dhe ose komisioneri publik 15 ditë nga data e njoftimit të tij. Ankimi depozitohet pranë komisionit pavarur të kualifikimit. Seanca mbyllet këtu pas shpallës së vendimit sot në datë 19/2020.